Trapezi ABCD me kulmet A, B, C dhe D, dhe kulmet janë të dhëna me koordinatat, duhet të zvoglohet në raport 5 me 2. Qendra e zvoglimit është pika Q që gjendet në një kulm të trapezit, në pikën A, pra në kulmin A. Ndërtojmë tani trapezin me këto të dhëna. Pika A, absisën e ka, minus 4, ordinatën 0. Minus 4, 0. Ja, këtu kemi pikën A. Pika B, x i 0, më falë, x i 6, y i 0. 6, y i 0. Pika C, absisën e ka 2, ordinatën 5. 1, 2, ordinatën 5. Ja, ku është pika C. Dhe pika D, minus 3, 5. Minus 3, minus 1, minus 2, minus 3, 5. I bashkojmë kulmet e trapezit. Kja është pika D. Pasi të bashkojmë kulmet e trapezit, dhe të shohim trapezin e ndërtuar. AB-ja është baza e gjatë e trapezit, DC-ja baza e shkurt e trapezit, A, B, C, D. E ndërtuam pra trapezit. Atëherë, qendra e zvoglimit të këtij trapezi në raport 5 me 2 është e pika A. Ja, nga kjo pikë. Nga kjo qendër, lëshojmë gjysëndrezat të cilat kalojnë në përpikat B, D dhe C. Por, me që kemi zvoglim, trapezi pas zvoglimit dhe të jetë më i vogël, atëherë lëshojmë vetëm gjysëndrezën nga pika A në përpikën C. Tani për ta kryer zvoglimin, marim raportin 5 me 2. 5 rrën, 5 njësi, rrën me 2 njësi, ose 5 cm, në rastin toni kemi me cm, 5 cm rrën në raport me 2 cm, ja ku i kemi 5 cm. Fillojmë nga pika A. 1, 2, 3, 4, 5. 5 rrën me 2, pra 2 njësi, rrën me 2 njësi, ky segment, me këtë segment, 5 rrën me 2, si kurse gjatësia e bazës e trapezit që rrën me x. Gjatësia në kemi, mirë po x nuk e dim sa është. Atëherë, për ta gjithë x, gjatësien x, e cila paracet njëherit edhe brinjen bazën e trapezit, pa bazën e trapezit të zvogluar, atëherë, nga pika A në për këtë pikë, kalojmë derisa të pritet gjatë pika B, K, që paraqet njëherë gjatësien X të kërkuar, e cila gjatësi është edhe gjatësia e bazës së madhe të trapezit. E masim me kompas dhe e bartim nga pika A në drejtim të pikës B.
nga pika A qenka e qatë 4 cm. Mirë, dhe këtu e fituam pikën B1. Këtu kemi pikën A1, A1, B1, bazën e trapezit. Pastaj, paralel me krahun e trapezit BC, nga pika B1 e tërheqim një segment i cili e pret gjysmëdrejzën AC. Ja, shkojmë paralel. Dhe këtu e kemi fituar pikën C1. Tani nga pika C1, paralel me bazën e madhe, ose me bazën e gjatë, e shkurt të trapezit, sepse këto dy trapezit, sepse dy bazat e trapezit janë paralele, e bartim të bazë të shkurtuar deri te krahu i trapezit. Dhe fituam pikën D1. Trapezi fituar A1, B1, C1, D1 është trapezi i zvogëluar në raport 5:2. Zëtoj me në gjyrë të zesë që të ndalohët trapezi i zvogëluar. Ky pra është trapezi i fituar. Krahu i trapezit, krahu B1, C1, është paralel me krahun BC. Baza e trapezit, baza e vogël e trapezit, është paralele me bazën e vogël të trapezit para zvoglimit. Ndërsa baza tjetër është në një vend me bazën e zvogluar. Edhe krahu gjendet në një vend. Këndet janë të barabart. Këndi i trapezit të zvogluar, ja ky kënd, është i barabart me këndin e trapezit para zvoglimit. Ky kënd, në mes të krahut të bazës e shkurt, është i barabart me këtë kënd, sepse brinjit janë paralele të këndit, njëna brinj e këndit, njëni krah i këndit, përputhët me dy krahët e trapezit, ndërsa krahë tjerë janë paralel. Përndaj, ky kënd është i barabart me këtë kënd. Këndi tjetër është i barabart me këtë kënd, sepse i kanë brinjit, këndit i kanë krahët paralel. Ky kënd është i barabart me këtë kënd. Edhe ky kënd është paralel, sepse krahët i kanë paralel. Atëherë, themi se, figura e fituar, në fakt trapezi zvogluar, ja ky trapez, ose themi, trapezi i vogël është i ngjashëm me trapezin e madh, ose trapezin para zvoglimit. Ju faleminderit.